Pas dokumentarit i cili zbuloi sekretet e marrëveshjes së Rama Meloni për refugjatët dhe gjithashtu tregoi lidhjet e vllajt të kryeministrit Edi Rama, Olsi Ramës me trafikant të drogës dhe rrëzoi drejtsinë e re, prestigjioza italiane La Repubblica ka publikuar një tjetër lajm ku shkruan se kryeministri Edi Rama ka telefonuar i turbuar drejtorin e Rai 3. Në një shkrim për drejtorin e Rai 3, Paolo Corsini, e përditshmja italiane shkruan se sikur të mos mjaftonin problematikat e ditës në televizion, të hënën drejtori Rait është detyruar të dëgjonte kryeministrin e tërbuar shqiptar në telefon. Dje pavarësisht se kishte shumë për të menduar, ai duhet të dëgjonte edhe kryeministrin shqiptar Edi Rama, i cili u tërbua për episodin e raport për paktin mes Shqipërisë dhe Italisë për emigrantët. Ndërsa për të disa të ditë korrupsioni i qeverisë shqiptare dhe lidhjet me trafikantët e drogës zinin faqet e para të mediave italiane, ka ardhur edhe reagimi kryeministrit shqiptar. Në një reagim të dërguar mediave të gazetarit italian Carlo Bolino, kryeministri Rama zgjedh të sulmoi mediat italiane që publikuan fakte skandaloze, por edhe syrin që pasqyron lajmet e prodhuara nga këto media. Por ndryshe nga kryeministri që zgjodhi të sulmoi syrin në mediat e tjera për hir të transparencës dhe shërbimit ndaj publikut, gazetarët e syrit televizion kontaktuan me zyrën e shtypit pran kryeministrisë për të patur një reagim në lidhje me këtë sulm. Në adresë të syrit erdhi po i njëjti reagim, me gjithë përmbajtjen nga kolektori i sulmeve që sipas Ramës, syri ka si qëllim sulmet e sukseseve të qeverisë së tij. Kisha vite pa u skandalizuar me këtë qasje kriminale në emër të lirisë së medias, por e përsëris nuk pat asnjë telefonat të turbuar me drejtorin e Rai 3, me të cilin munda të flas krejt qetësisht vetëm pas gënjeshtrës së radhës që kishte dalë edhe në La Repubblica, edhe në syrin e urave të zeza të Tiranës, ku natyrisht për vetë natyrën e emisionin e kanalit, gënjeshtra mbeti me shoqjet e saj të panumërta në tubacionin e jashtë nxjerrëve të armiqve të betuar të çdo suksesi të Shqipërisë. Kujtojmë se reportazhi Rait ka bërë shumë bujë në Itali dhe Shqipëri, pasi zbuloi se pakti mes Shqipërisë dhe Italisë është hartuar për interesa të errta. Sipas shkrimit, njeriu kyç pas kësaj marrëveshje është Angelo Agaci, njeriu që ka shërbyer si avokat i bosëve të rëndësishëm të krimit. Emisioni publikon dokumentet e hetimeve të prokurorisë në vitin 2016. Gjithashtu thekson se Olsi Rama ka përdorur për lëvizjet e tij të njëjtën makinë që ishte në shërbim të një karteli të narkotrafikut shqiptar. Bazuar në dëshmitë e gjyqtarëve italian, njohës të reformës në drejtësi, emisioni e cilëson vettingun si një proces politik për kapjen e drejtësis nga Edi Rama. Një nga gjyqtarët më të njohur në Itali, Francesco Mandoi, deklaron se unë kontaktua nga Edi Rama si këshiltar, por më pas nuk u pyet kur për këtë proces, e si pas ti vettingu po përdorit si gjuhet i shtrigash për prokurorët e bezdisshëm për pushtetin.